Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks sjellin në mendje natyrën e kishës dhe rolin që ka ajo për çdo besimtar. Ata shqyrtojnë mendimet e apostull Pavlit, I cili kishën e shikonte si një trup, ku çdo besimtar është pjesë e rëndësishme, ashtu siç është çdo organ për trupin. Pikërisht kujtohen dy elemente rëndësishëm, së pari nevoja për të qenë një organizëm dhe e dyta, uniteti dhe veçoria e çdo pjese të organizmit. Kështu në këtë mendim të apostull Pavlit ndërthuret nevoja për unitet dhe karakteristikat e veçanta të çdo pjese të këtij uniteti. Pra, apostull Pavli nxjerr në pas se gjithse I cili duhet të ndërgjegjësohet për rolin e tij dhe veçorinë e tij. Kjo I bën njerëzit të ndërgjegjshëm për një mirëkuptim, bashkëveprim dhe dashuri për njëri-tjetrin. Ai kap katër elemente të rëndësishëm të jetës kishtare. Së pari profecinë, e cila zbulon, interpreton dhe bën të kuptueshëm zbulesën hyjnore. Së dyti shërbimin, ku nëpërmjet të cilit besimtari bën të prekshme dhe reale dashurinë hyjnore. Së treti nxitja, për të cilën kisha dhe shoqëria njerëzore ka nevojë. Me anë të saj, njeriu vihet në veprim dhe zbulon e kupton vlerën e tij në raport me Perëndin dhe gjithçka që e rrethon. Së katërti udhëheqja. Kisha nuk është dhe nuk mbetet një organizëm ku gjithçka I lihet rastësisë, por ka një krye, që është Zoti Jezu Krisht e njëkohësisht janë pasuesit e tij, apostujt e më pas peshkopët. Gjithashtu apostull Pavli nxit besimtarët që në jetën e tyre të kenë dashuri pa hipokrizi, zell për të shërbyer Perëndisë njerëzve, gëzim të pashoqëruar me shpresë, qëndrueshmëri e këmbgulje në lutje. Ndihma, mikpritja dhe bekimi ndaj atyre që përndjekin janë elementë që tregojnë se e keqja nuk mundet me të keqe, por me fuqinë e dashurisë, besimit dhe shpresës. Kështu në këtë mënyrë, kisha është një trup që ka jetë brenda saj e njëkohësisht transformon e jep jetë gjithë botës. Ndërkohë, në këtë të diel, besimtarët e krishterë katolik kanë kujtuar Shën Benedikt Abatin, pajtorin e Evropës, që për gjithë njerëzit e sotëm të jetë I pacënueshëm e I shenjtë ideali I bashkimit shpirtëror të Evropës e të mos u mungoj kurrë ndihma nga qielli për ta realizuar në praktik, e shpallëm Shën Benediktin, pajtor të Evropës. Me këto fjalë, Papa Pali I 6, me 24 tetor të vitit 1964, teksa kishte shkuar për të shuguruar rishtazi manastirin e shkatruar për I bombardimeve të vitit 1944, pikërisht në vendin ku Shën Benedikti kishte kaluar vitet e fundit të jetës, duke rrezatuar në gjithë kontinentin mesazhin e tij të përshpirtërisë e të fesë, dha këtë njoftim për shpallin e abatit shenjt të shekullit të 6, themeluesit të monakizmit perëndimor si pajtor qiellor të Evropës. Shën Benedikti bëri që në këtë kontinent të muzgët të lind agimi një epoke të re. Ai e bitë e tij me kryq, liber e parmend, qenë të parët që çuan progresin e krishterë ndërmjet popujve të përhapur nga Mesdheu deri në Skandinavi, nga Irlanda deri në rrafshinët e Polonisë. Me kryq, pra me ligjin e Krishtit, siguruan qëndrueshmërinë dhe lulëzimin e rendit të jetës publike e private, duke çimentuar atë unitet shpirtëror evropian me forcën e të cilit popujt që flisnin gjuhë të ndryshme ndjenë se performonin një popull të vetëm. Me liber, pra me kulturë, vetë Shën Benedikti, nga I cili shumë manastire morën emër e forcë, shpëtoi me guxim providencial në çastin kur trashëgimia humanistike rrezikonte të zhdukej traditën klasike të botës së lashtë, duke I përcjellë të paprekur brezave të ardhshëm kultin e diturisë. Me parmend, domethënë, me kultivimin e arave e nismave të tjera me rëndësi të dorës së parë për zhvillimin e bujqësisë, ia doli mban të shndërronte tokat e djerra në fusha pjellore e kopshte të lulëzuara. Pikërisht për këtë janë lutur edhe besimtarët në këtë përkujtimore të lirë, në shembullin e madh të Shën Benediktit Abat, pajtor të Evropës, për më shumë besim, dituri dhe punë.